Përshëndetje të nderuar shikues të Tetova Sot. Alianca për Shqiptarët, kohëve të fundit vjen të mbetet pika më e nxehtë politike në vendin tonë. Kjo parti, me këtë emër, u themelua në vitin 2015 dhe ajo doli si fraksioni të pakënaqurve të Partisë Demokratike Shqiptare, do me thënë para ashës e kishte emnin LRPDSH. Dy muajt e fundit, opozita shqiptare me mishë me shpirt prej që si do të vendos dhe si do të rështohet Alianca për Shqiptarët në zgjedhjet e 8 majit. Pas disa thashe themeve, Armando Ravari, kryetar i kësaj partie politike, doli me një status në Facebook, të cilin unë e kuptova mirë, por se di si e keni kuptu ju, dhe ne do mundohemi më poshtë që ta spjegojmë në detaje. Pa mos humbur shumë kohë, ta shohim dhe ta lexojmë statusin e Armando Ravarit duke komentuar në disa pjesë se si ka thënë ai. Pas disa javësh konsultime e takimet shpeshta, brenda dhe jashtë subjektit që unë drejtoj, pas një reflektimi të thellë personal. Dhe me thënë, Armando Ravari, që në fillim, të regon se statusi ti është veç personal dhe jo si pjesë e partisë që ai drejton, dhe jo si një mendim i të gjithëve brenda partia, prej të cilëve ky i fundit është dashur normal që të merë mendim. Ka ardhur koha që të shpalos publikisht qëndrimin tim, thot Ravari, si kryetar partije, përsa i përket zgjedhjeve parlamentare që po afrohen. Duke marë parasysh sugjerimet sa të vlefshme, aqe edhe dashamirëse të të gjithë miqve, antarëve dhe përkrahësve, kam zgjedhur të dëgjoj edhe zërin e popullit, që sot, thot Taravari, po më flet më qartë se kur. Si pas Taravari, qytetari kërkon ndryshim. Populli po kërkon një sistem politik të shliruar nga epidemie korupcionit, që është bërë frenuesi më i madh për mirëqenjen dhe zhvillimin e shqiptarve në Maqedoninë e Veriut. Po mirë, le të ndalemi te korrupsioni. Nëse kjo ka qenë dhe këto qeveri dhe kjo qeveri që është tani kanë qenë frenuesi më i madh i zhvillimit shoqëror në Maqedoni. Atëherë, pse Taravari disa herë është bërë pjesë e kësaj qeverie? Dhe pse edhe tash në fund pranoi të jetë pjesë e pushtetit? Këto përgjigje ai nuk i ka elaboruar mirë. Në cilësinë e kryetarit të Aleancës për Shqiptarët thot: "Ftoj publikisht kuvendin e partisë të më mbështesë në këtë rrugë tim dhe bashkë të prim këtë procesi që unë e quaj ndryshimi i madh dhe i shumë pritur. Asnjëherë ky ndryshim nuk ka qenë më i sigurt dhe më i prekshëm se tani. Askush nuk ka kredibilitet më të madh se Alianca për Shqiptarët për ta sjellur këtë ndryshim, duke pasur thot vendoshmëri dhe palëkundje në bashkëpartiakët e mi dhe në vizionin ton të përbashkët, kërkoj besimin e tyre që Alianca për Shqiptarët të futet në garën zgjedhore me opozitën shqiptare. E bashk mëtej të bëjmë, thot Taravari, më të mirën për këtë vend." E po mirë, do me thënë Taravari nuk ka thënë se do të shkoj me opozitë. Taravari ka thënë se dua të shkoj me Lenin, por që do e pyes kuvendin. Dhe unë do të marrë mendimin e tyre se a duhet ose s'duhet të shkoj me Lenin. Por Taravari personalisht ka bindje të thellë dhe është shumë i dëshiruar për shkuar me Lenin. Ashtu e ka vendosur ai personalisht dhe këtë nuk ja mohon kërkush. Por a i ka pyetur organet partijake, pse nuk i ka pyetur ato kur është takuar me Albin Kurtin, me Hristian Mickovskin, me Kovacevskin. Këtë përgjigje ja dhan dje, por do të ndalemi më poshtë. Me njëherë pas statusit të Armando Taravarit, reaguan nën kryetar partish, deputetët, funksionerë të lartë të Aleancës për Shqiptarët, organet e ngushta të kësaj partie, por dje, në një pres konferencë, reagoj ish kryetari i partisë dhe tani kryetari kuvendit të Aleancës për Shqiptarët, Ziadin Sela. Në pamjet të parë, shiheshin ftyra që kishin ndjerë tradhtin Armando Taravarit, por pa mos u zgjitur më thellë, ta dëgjojmë se çka ka thënë Ziadin Sela mbrëm. U bëhet një lojë shumë e ndyrë nga kreu i partisë në kurriz të mundit, djersës, sakrificës të gjithë se cilit antar të Aleancës për Shqiptarët. Duke ju bërë debate, a jeni për këtë ose për atë opcion? A jeni për shku në koalicion me BDI-n, apo jeni për shku në koalicion me opozitën?
E gjithë kjo me një qëllim të vetë. E qëllimi i kësaj është që ti ndaj në bindje dhe të krijoj përçarje. Alianca për Shqiptarët dhe aktivistët e saj janë me Aliancën për Shqiptarët. Mas një tjetër. Ky ka qenë qëndrimi dhe zotimi edhe i çdo aktivistit Aliancës dhe çdo antari të kryesisë qendrore të Aliancës për Shqiptarët. Dhe këto lloj tendencash për t'i ndarë antarët e Aliancës ne nuk do t'i lejmë. Prandaj, po ju them, ditën e shtunë, atë sa edhe statuti i partisë më lejon, thirrët kuvendi qendror i Aliancës për Shqiptarët, unë si kryetari i saj me drejtën statutare që më jep statuti, kam drejtë që ta thras kuvendin e Aliancës për Shqiptarët. Në të cilën do të vendoset përpara përgjegjësisë. Alianca për Shqiptarët ka ardhur koha që të kthehet në trungun e saj. Emrat të cilët e po, ne duhet të presim deri të shtunën. Para se me artë të shtunën, hajde të kthehemi pak pas në kohë. Në vitin 2020. Atëherë kur gjithkush pra, ishte i gatshëm për ndryshimi. Atëherë kur më shumë se atë kohë që ishte i prekshëm bashkimi i opozitës, nuk është as edhe sot. Të gjithë shqiptarët pritshin me ngulm se si do të bashkohen në atë kohë alternativa, Alianca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa. Pikërisht ky personi, të cili dje ju drejtua gishti dhe ju bë tradhti, ishte ai i cili kërkonte me ngulm nga Afrim Gashi dhe Bilal Kasami që t'i bashkohen dhe të bëhen bashk për një frym të re politike në vendin tonë. Zjadin Sela në atë kohë ka kërkuar me ngulm nga Alternativa dhe Lëvizja Besa që të bëhen bashk. E po, unë kam këtu ta dëgjojmë se si ka kërkuar Zjadin Sela atë kohë që të bëhet bashk Afrimi dhe Bilali. Lideri i Aliancës për Shqiptarët pas përfundimit të kryesisë qendrore të kësaj partie, përmes mediave u ka bërë thirrje dy partive shqiptare që t'i bashkohen nismës për koalicionin parazgjedhor të opozitës shqiptare. Zjadin Sela kërkoi nga drejtuesit e dy partive që të prononcohen brenda 48 orëve. Kërkesa është fitoria. Ne jemi të gatshëm të shkojmë zgjedhje me opozitarët e vërtet, dhe ato janë shqiptarët e zakonshëm. Kjo ishte thirrja e Zjadin Selës para 4 viteve, kur ai do ngelet përsëri i tradhtuar. Të dëgjojmë se në atë kohë çka i kishte thënë Lëvizja Besa. Lëvizja Besa e quan jo serioze dhe ultimatum kërkesën e Aliancës për Shqiptarët. Ne edhe sot, ashtu si edhe para një muaj, e themi publikisht. Po, jemi për një bashkëpunim trepalësh dhe jemi të gatshëm të ulemi të tre partitë, të bisedojmë gjitha detajet e bashkëpunimit, përfshirë këtu edhe ndarjen e listave. Kështu ishte përgjigjur Lëvizja Besa në atë kohë Zjadin Selës, kur ky i fundit nuk ishte asnjëherë nuk ka qenë më afër bashkimit të opozitës shqiptare në vendin tonë. Të ndalemi pak këtu. Pikërisht pas kësaj thirrje, ai që tradhtoi partinë, domethënë Bilal Kasami, i cili bëri pikë e 5 Lëvizjen Besa, ai në atë kohë e quaj ti jo serioze thirrjen e Zjadin Selës dhe Aliancës për Shqiptarët. Dhe deri në fund, ashën Bilal Kasami e la, si thonë kane, therur e parjep. Pas disa kohësh, Alternativa vendosi që të pranoj, që të shkoj në një listë për bashkët me Aliancën për Shqiptarët dhe bëri koalicion me këtë parti. Ndërsa ai që është mësuar të tradhtoj, sepse ai i është bërë shprehi tradhtia Bilal Kasami, sepse ka qenë me BDI-n, më pas e krijoi Lëvizjen Besa, më pas e përçajti atë, dhe në fund e përçajti shumë keq partinë e tij dhe i përçajti shqiptarët e opozitës, të cilët duheshte të bëheshin bash. A çka bëri Bilali, a ju kujtohet? Nëse nuk ju kujtohet, atëherë po ja u rikujtojmë. Ta shohim pak këtë video. Само едно име од предложената листа од владеачката СДСМ за консензуален шеф на државата е прифатливо за опозицијската Беса, но евентуалната подршка нема да биде безусловна, рече Билал Касами посредбата со Зоран Заев. Ај, уул,
me Zoran Zaevi. Можеме. Ishte slogani i Bilal Kasamit para 4 viteve. Në zgjedhjet parlamentare para 4 viteve, kur Bilal Kasami duheshte t'i bëhej bashk alternativës dhe aliancës për shqiptarët, ai vendosi që t'i trahtoj shqiptarët. E në fund, trahtoj përsëri opozitën shqiptare. Ai u rreshtua dhe u bë shqiptar i par, që do t'a shkruaj historia, dhe që ulët për krah me një parti maqedonase në lista të përbashkëta në zgjedhjet parlamentare. Prandaj e thash, ai që trahton një herë, pastaj trahtia i bëhet shprehi. Por jo vetëm Ziadini dhe Afrimi. Bilali ka trahtuar edhe Arbenin. A ju kujtohet 61-shi i Arben Taravarit për formimin e qeverisë së re? E di që ju kujtohet, por ta shohim edhe një herë. Shumica e re 61. Por ku mbeti në atë kohë shumica e re e Arben Taravarit? Edhe këtu trahtoi përsëri deputeti Bilal Kasami, Kastriot Rexhepi, i cili pastaj përfitoi edhe roje shtetërore për shkak se ndjehej kinse i kërcënuar, dhe këtu përsëri trahtoi dikush nga partia e Lëvizjes Besa. Por trahtia e Kasamit nuk përfundon këtu. Ndjekni pak këtë video. Koj me podërža, si të aktivisti bez razlika na nivnata, pripadnost, dali partijska, etniška ili verska, za nivnata podërška. Ova podërška e ogromna i zatoa. Letë ndalim i pak të kjo video dhe letë azmadojmë se kush është krah për krah me Bilal Kasami në fest. Koj me podërža, si të aktivisti bez razlika na nivnata, pripadnost, dali partijska, etniška ili verska, za nivnata podërška. E shini që krah për krah me Kasami ka festuar edhe Murseli. Murseli ishte kandidati i Aleancës për Shqiptarët, i cili në raundin e ditë mbështeti Bilal Kasami në zgjedhjet lokale. Edhe fitoi Kasami, pra. Por buzëqeshja e Murselit dhe Kasamit nuk zgjati shumë, sepse përsëri Ashën e trahtoi Bilal Kasami. Më shumë Bilal e favorizoi VMRO-DPMNE me poste në komunën e Tetovës sesa Aleancën për Shqiptarët. Bilali më shumë i dha VMRO sesa Ashës dhe këtu Aleanca për Shqiptarët u trahtua përsëri. Përsëri nga i njëjti person. Prandaj e thash, ai që trahton një herë, pastaj i bëhet shprehi. E hajde tani. Hajde të pyesim kush ka drejt, Arbeni apo Sela? Ashën e kanë trahtuar shumë herë. Pikërisht këta njerëz me të cilët Arbeni personalisht ka vendosur që t'i mbështesë. Arbeni dëshiroj që të bëj koalicion, dëshiron në fakt që të bën koalicion me Kastriotin dhe Bilalin, të cilët janë personat që disa herë e kanë trahtuar Aleancën për Shqiptarët. Dhe në fund, çka mund të pres kjo parti prej të njëjtave persona? Do me thëmë përsëri trahti. A mendoni se nesër nuk do të trahtoj Bilali dhe Kastrioti, Ziadinin ose Arbeni? E di që mendoni njëjtësiu, por nuk do e themi. Ne dim saktë që Lenin e favorizon shumë VMRO-DPMNE-ja dhe është mbështetëse më e madhe e saj. Dhe Ziadini nuk mund që të toleroj të shkel mbi gjakun e ti. E ai kështu e tha edhe vetë paka shumë bra. Ta dëgjojmë deklaratën e Ziadini dhe kjo ishte gjithçka e përgatitur nga unë sot. Të njerëz që besuam dhe sot konstatoj që po ke shpërdorët. Po bëhet një lojë shumë e ndyrë nga krevi i partisë në kurriz të mundit, djersës, sakrificës të gjithse cilit antar të Aleancës për Shqiptarët.